Macedonia edhe për kunder përpjekjeve të shumëta për të promovuar vendin si oase investimeve të huaja, si dhe lehcimeve të shumëta fiskale, investimet e huaja direkt në Macedoni kanë pësuar rënje. Të e Bankës Populorit të Macedonijis për vitin 2013 -20 tregojnë një shifër prej 376 milion euro investime të huaja. Në anën tjetër, të dënat e bankës botrore tregojnë se nga vendet e Balkanit, Serbia dhe Shqipëria kryesojnë për tërheqen e investitorve gjatë vitit 2013. Kështu, këto të dhëna bëjnë të ditur se në vitin 2013, në Serbi ka hyrë rreth 2 milijard euro investimet të huaja, ndërsa në Shqipëri rreth 1.3 milijard euro. Nga vendet e rajonit më mirë se Macedonia për tërheqin e investimeve të huaja direkte që ndronë Malizi me 426 milion euro. Më keq se Macedonia janë Kosova me 323 milion euro dhe Bosnjercegovina me 313 milion euro. Investimet e huaja në Macedoni veçanti në 5 vitet, po bie nga viti në vit për shkakt ambientit të rënduare të bërit biznes, burokracis, korupcionit, mos funksionimit të gjukatave dhe risku të lartë politik, thonë ekspertët politik. Besnik Fetaj, profesor i ekonomis dhe ish minister i ekonomis, thot se si edhe për kunder përpjekjive të shumëta të qeveris për të tërhequr investitor të huaj duke u ofruar atyre lecime fiskale. Macedonia edhe mëte imbetet vendi në rajon me më pak investime të huaja.